përfshirë në pikimet nga eroina, në përfshirë disa shtete ku bën pjesë Anglia dhe Rusia dhe Shtetet e Bashkuara dhe Franca dhe Olanda dhe Kina. Dhe së bashku ndajnë fitimet. Dhe në qofë se dhe njerë, në kohën që ju la Hong Kongu në vitin 1977, ju la Kinës, u vendosë që fitimet ndërmjet perëndimit dhe Kinës do të ndaheshin në mes. Dhe në qofë se dhe njerë ka në ingrindje mi disa Anglisë dhe Kinës, nuk është për gjera të tjera si që paraqitet, po kryesisht është për shkak të fitimeve të mëdha të opiumit. Tashi, në opium, u morën familjet kryesore të asaj që quhet urdhri Skull and Bones në Connecticut, për cilin ju kam përmendur disa herë, ku bin pjesë disa familje të fuqishme si Warren, Perkins, Bush, është familja e Delano Rooseveltit, e presidentit Amerikan. Babai i Delano Rooseveltit ka qenë një nga administratorët e kompanive tindive lindore të Britanisë, ka qenë në Kil, dhe paret e tyre, këto bankat e mëdhaja në Angli, i kanë dhënë nëpërmjet pastrimit të parave që dalin nga droga. Mos kujtoni se Zvicra zhvillohet me ato orët, me këndeza. Zvicra zhvillohet nëpërmjet fitimit nga parat që depozitohen nga tregtia e drogës. Mund të jetë një shumë ka autorë që mendojnë që shumë e të ardhurave nga vetëm nga shitja e heroinës sot mund të shkojnë në mbi 1 trilion dollar. Pra është shumë goxha e madhe. Dhe janë bërë dy luftra opiumi në Kinë, nga vitet, është bërë lufta e parë me 1830, kur ky komisioneri Lim që u caktua nga, unë kam botuar një libër luftra të opiumit, i cili është një libër jashtëzakonisht i bukur, që tregon se si është historia e heroinës dhe opiumit, si e ka zhvilluar Britania, si i kanë dhitur këto popujt për ta prodhuar dhe për ta tregtuar dhe ku do përdoreshe. Sot tashi opiumi prodhohet në disa vende. Një vend quhet Trekenshi Arte, që është këtu midis Laosit dhe Indisë, ku janë në Burma, Kambodxha dhe disa vende të tjera, ku quhet Trekenshi Arte. Dhe këto pasaj e marrin këto e merr mafia siciliane, e cila e çon në Francë dhe në brigjet e Francës, në këto qytete të mëdha që janë në breg të detit me ze, përpunohet dhe del heroina me pasër dhe me mirë. Por njëkohësisht tash i konkurrent me Francën për prodhimin e heroinës nga opiumi, do më dhe për prodhimin e një heroinë shumë të mirë, është bërë dhe Afganistani dhe Libani. Vendi ku shitet opiumi është Hong Kongu. Hong Kongu, fshatarët që prodhojnë opiumi dhe kompanitë që ombledhin fshatarëve, nuk pranojnë që ta shesin opiumin me letra, pra me dollar ose me euro, po vetëm me florin. Dhe në Zvicër është një bankë e cila prodhon arë me kalepe 4 ore 1 kilogramshe, të cilat shkëmbehen me lingota të opiumit në Hong Kong. Dhe mbi bazën e kërkesë ofertës të këtij shkëmbimi, caktohet çmimi i arit në bursën e Londrës çdo ditë kur del ai plaku Rothschild atje dhe do thotë çmimi i arit është kaq për oncë. Pra kaq sterlina për oncë, ose kaq dollar për oncë, ose kaq euro për oncë. Dhe kur mbyllet bursa e Hong Kongut në orën 3 ose më 4 në Hong Kong, është ora 11 ose 10 e gjysmë në Londër, dhe ai del gjithmonë në orën 11, 11 e 10 dhe deklaron çmimin e arit. Dhe njerëzit nuk e dinë se si vendoset çmimi i arit. Po çmimi i arit vendoset mbi bazën e shkëmbimit në atë që quhet ari bardh ose opium.
Dhe përveç asaj nga rizi që është nafta për të cilin e kam përmendur disa herë, dhe këto janë ato tre llojet e arëve. Për arin e zi kërkuan Saddam Huseini dhe ky Muammar Gaddafi në atë ligën e OPEC-ut, ligën arabe të këtyre vendeve të prodhimit të naftës, kërkuan që naftën ata ta shisni me lingota ari, si të shite se opiumi, dhe jo me fjatë para, jo me letët, me para letët, dolar, sepse ata mendonin që një ditë letra mund të shversohesh edhe mund të dilte nga tregu, dhe atyre më mbeteshin letrat në dorë, kurse po të kishin flori, ajo gjithmonë floririt ka vlera, asnjë nuk ju mbet vlera monedës së floririt dhe të argjendit.